për ju e dini që bordit ton miqt nuk i mungojnë asnjëherë dhe kemi nderin dhe kënaqësinë që të kemi në lidhje direkte një zotëri i cili ka një eksperiencë më shumë se 20 vjeçare në fushën e turizmit në disa prej çejneve më luksoze të hotelerisë dhe resorteve, jo vetëm në Egjipt, por gjithashtu në të gjithë Evropën dhe në Dubai. Ndaj kam kënaqësinë që të ftojmë sot dhe të bisedojmë akoma më në detaje me menaxherin e përgjithshëm të Sunsire Arabian, zotin Mohamed Younis. Good morning, sir. Good morning. Good morning, good morning. How are you all? We are fine. How Thanks. are you? How is Sharm El Sheikh today? What's the temperature? 30 degrees, perfect day for the beach. Oh, amazing. A perfect day also to go scuba diving and snorkeling, right? It's an absolute fine weather for all the water sports. Just laying down at the beach, going snorkeling, diving. Amazing weather. Sir, we know that you have too many years of experience in the tourism field, so I'm very curious to ask you about your experience in traveling, because I know you traveled a lot of places because of your work, but personally, which is your favorite destination? All right. I've been around a lot. That's a tough question, actually, but let me say without a doubt, Milan, Italy. Oh, okay. It's a cosmopolitan city. It blends history and modernity. It's the fashion capital. It's definitely the Italian cuisine and football. Of Very course, interesting inspiring in every way. Po e pyesja zotin Mohamed, duke e ditur që ka një eksperiencë shumë të gjatë në fushën e turizmit dhe duke e ditur që ka udhëtuar pafund në vende të ndryshme, po e pyesja se cili është destinacioni i tij preferuar dhe më tha Milano në Itali, duke qenë as unë nuk e prisja të them të vërtetën, por shpjegimi që ai dha ishte krejt i drejtë, sepse është një qytet kozmopolitan i cili kombinon kështu futbollin, kuzhinën e mirë, kryeqyteti modës, pra ka të gjitha ato çfarë i duhen një qyteti kozmopolitan për ta bërë akoma dhe më dinamik. So this is the first time that we have this conversation together, and I wanted to ask about this season, how it's going to Sharm El Sheikh and especially to Sunsire Arabian. We're doing very fine. The season is good. We were super busy at summer, and at the moment we're just doing fine. And we're looking forward for more busy days in the coming winter and definitely the festive season, Christmas and New Year. Po e pyeste Marseli se si ka shkuar sezoni deri më tani në Sharm El Sheikh në përgjithësi, por sidomos për Sunsire Arabian, dhe zotëria po na thoshte që kemi pasur një sezon shumë të mirë, një sezon ku gjatë verës ka qenë i prenotuar 100%, ndërsa tani po presim akoma që të kemi të njëjtin fluks të turistëve edhe për festat e ndrimit të viteve. Pra, gjatë dhjetorit që janë edhe festat e fundvitit, do të kemi një fluks pothuajse të njëjtë me atë të verës. Sir, you manage one of the best resorts in Sharm El Sheikh. Can you tell us any detail how it's organized? All right. Well, hospitality is all about passion and work from the heart. So it's either you love it or leave it. What I personally do, I'm responsible for inspiring the team, moving them forward toward goals and targets, emphasizing that the genuine care and comfort of our guests is the highest mission. How I do this? I'm a hands-on hotelier who guides from the front to make sure that the memorable experiences exceeds expectations. Of course, po e pyeste Adelina në fakt se si ja dalin, sepse janë një nga resortet më të mira në të gjithë Sharm El Sheikhun, dhe po e pyeste pak më shumë se si është e organizuar e gjithë puna aty, dhe zotëria po na thoshte që mikpritja apo hoteleria apo të priturit të turistëve është një punë që bëhet me shumë pasion dhe që duhet vi gjithmonë nga zemra. Kështu që unë mundohem të frymëzoj të gjithë stafin tim, po thoshte zotëria, për të arritur qëllimet, për të kapur të gjitha target që ne i kemi vendosur vetes dhe të ofrojmë kështu komfortin maksimal të klientëve, duke u kujdesur që eksperienca e secilit prej tyre në resortin ton të jetë absolutisht e veçantë. I know that in your resort we can find so many activities, and I wanted to know what is going to happen this year at your resort about the activities. Well, a lot. If you come, we will definitely know how to make you busy. We do have a wide variety of special experiences on daily basis. One side is our animation team,
They are responsible for the daily activities, the entertainment program from the morning all the way to sunset. And in the evening, we have live performances at both of the terraces and the big Roman theater. Of course, in addition to the water and fun activities and adventure, by the beach that includes the water sports, the rides, the snorkeling and diving trips, and other sports activities across the resorts, yoga and meditation sessions. And the biggest event that we are preparing is not too far because we are too close to finalize a lot of surprises for our guests who are expected on Christmas and New Year. Okay, we are looking forward to. Po e pjesnim zotin Mohamed për sa i përket aktiviteteve që ofrohen kryesisht në Sunrise Arabian, dhe ai po na thoshte që ka kaq shumë aktivitete dhe ka kaq shumë eksperjenca sa të jeni të sigurt që çdo klient që do vi aty do të dalë absolutisht i kënaqur. Po na shpjegonte për skuadrën e animacionit, të cilët kujdesen për argëtimin e klientëve që nga mëngjesi e deri në perëndimin e diellit, dhe më vonë në darkë do të keni performancat live në disa zona të resortit, duke përfshirë kështu edhe amfiteatrin Romak. Plazhi është plot e përplot me aktivitetet sportive që ofrohen gjatë ditës, duke përfshirë snorkeling, scuba diving dhe aktivitetet e tjera të sporteve që ju dëshironi të realizoni aty, por jo vetëm në plazhe, dhe në zonat e tjera të resortit do të gjeni meditimin, jogën e shumë aktivitete të tjera. Eventi më i madh që ata po përgatisin për momentin dhe që nuk është shumë larg në fakt as si kohë, bëhet fjalë për Krishtlindjet dhe Vitin e Ri, të cilat do të jenë edhe eventi kryesor i të gjithë këtij sezoni. Për sa i përket Sunrise Arabian. Sir, which is the best time to visit Sharm El Sheikh, you think? Around the year, 365 days sunshine. But the best, for my opinion, is the best weather is now, October till end of May. Okay. Po e pyesja se cila është koha më e mirë për ta vizituar Sharmin, dhe zotria po më thoshte që 365 ditë diell, zgjidh këtë duash dhe prap në rregull do të jesh, por sipas opinionit të tij personal dhe nga eksperjenca, po na thoshte që nga tetori dhe deri në maj është periudha perfekte për të shijuar të gjitha. Treçereku i vitit, pra. Prandaj po them. In your opinion and your experience, how many days are enough to stay in your resort? Minimum a week to 10 days. There are a lot of activities, either inside the hotel, water sports, diving and snorkeling sites to visit, mountain and safari trips to do. There are plenty, minimum a week. Për sa i përket ditëve të qëndrimit, zoti Muhamet po na thoshte që duhen minimalisht një javë për t'i bërë të gjitha aktivitetet, duke përfshirë edhe snorkeling e diving në zonat e plazhit, por gjithashtu edhe safarin, ngjitjet nëpër male, kështu që keni kaq shumë aktivitete sa ju duhet me patjetër minimumi një javë për t'i realizuar të gjitha. Sir, what can we say to the Albanian tourists that want to choose their vacation in Sunrise Arabian this periods of time? Well, in Arabic we say ahlan wa sahlan, which is in English welcome home. And in Albanian I don't know about my accent, but it's Meri Sevini. Yes, it is Meri Sevini. It was a pleasure. It was a real pleasure, sir. We know that we will meet in Sharm El Sheikh now, and we will see everything about Sunrise Arabian. Looking forward to welcoming you in Sharm El Sheikh, especially in Sunrise. Thank you so much. Thank you very much. Have a very nice day. Bye. See you. Have a good day. Goodbye. Goodbye. Thank you. Përshëndetemi me zotin Mohamed, e kuptuat, besoj se si është edhe mikpritja fantastike në Sharm El Sheikh, dhe kjo është një ndër arsyet se ne pikërisht e kemi zgjedhur edhe si destinacionin e ditës së sotme për të kaluar kështu edhe fundjavën. Nëse doni një alternativë të mirë të një resorti ku mund të qëndroni, mund të pyesni në Tour Operator dhe aty do të gjeni alternativat më të mira me çmimet thuajse të pabesueshme.